Hatim El-Asam, Besimi i pastër, mrekullia e sigurt. A e dini se si besimi i palëkundur mund të ndryshojë fatin tuaj? Historia e Hatim El-Asam na mëson pikërisht këtë. Hatim El-Asam, një njeri i devotshëm, vendosi të shkojë për haxh, duke u mbështetur vetëm tek Allahu. Vajza e tij e vogël, me zemër të pastër, i tha, Babi, shko. Allahu do të kujdeset për ne. Kur familja mbeti pa ushqim, vajza e vogël i qortoi vëllezërit, Allahu na ushqen, jo Hatimi. Allahu, në mëshirën e Tij, dërgoi një tregtar të pasur për t'i ndihmuar. Besimi i vërtetë në Allahun sjell mrekulli dhe prehje. Familjet, edukatorët, le të mësojnë nga kjo histori se si besimi i pastër, si ai i një fëmije, mund të na udhëheqë në çdo sfidë. Le të forcojmë besimin tonë dhe të mbështetemi tek Allahu në çdo hap. Le të ndajmë këtë histori me të tjerët, duke frymëzuar besim dhe shpresë. Vizitoni faqen tonë për më shumë histori frymëzuese dhe mësime të vlefshme. Le të jemi të bashkuar në rrugën e besimit dhe devotshmërisë.